Thank you.
tenere ora famiglia di scuola la tatarana invalid la veterante ustrisci in tarat kosovas ten dasha familiar in der ora famiglia i smet arlatit tenere ora pranishan kur dhe gjojmë himnin këmptar emocionet kaplojnë pashmangshëm. Ismet yn pra Ismet Arlati u lind në këto troje pikrisht në këtë vend tërstenik që tash e quajmë qendres me 28 dhjetor të vitit 1969 e në këtë vend tërstenik pra kreu shkollën filore ku si fëmi dalot për sjellje të mira dhe shumë i suksesshëm në mësime. E krasë kësaj, filluan të mundojnë elementet kryesore të fatit e kombit. Ismeti u rrit në kushte jo të mira, si kurse shumë bashkë moshatarët e ti. Nga prindërit Ramadani e Medina, ishin 4 vëllezër e 3 motra që përbënin familjen 9 antarëshe. Jeta ishte tepër e rëndë, askush nga antarët nuk punonte. Nga regjimi serb ka nosëri çdo pore e jetës. Kështu që Ismeti të turohet të merë rrugët e kurbetit për të ndihmuar familjes të cilën edhe arriti. Por, gjërat ndryshojnë shumë shpejt. Atë dheu tonë Kosovës ingulfatet frimarja, egzistenca varet nga bijt e bijat e këti popullit. Pushka e dem jasharit lëshën kushtrimin, e Ismeti pa hezitim kthehet në trojet e veta për t'ju dalur zot. Marsi e sjell këtu, dhe me 25 mars të vitit 1998, bashkë me shumë shok të tërstenikut, kyqet në radhët e ushtrisë shirimtare të Kosovës, për të kryer detyra aty ku parashiej e parashtrohej nevoja. Si në Trstenik, Bajic, Abri e Gjetiu. Me përkushtimin më të madhë dhe besnikrinë më të madhe që ndroj deri në përfundimin e luftës të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Pas mbarimit e luftës, ju kthye familjes, organizimit familjar dhe punëve përkushtuese. Mirë po, pas disa vitesh i ketësohet gjendja shëndetësore. Shpirti rëndohet, smundja shkurtër dhe rënd, ja bëjt të papërvalueshme jetën. Ndron jetë me 27 shtator të vitit 2015. Varrimi i tij në atë kohë u bë me nderimet larta ushtarake e qytetare, por la pas vetes gruan dhe dy djem. Vëllezër dhe motra, në këtë ditë të dyvjetorit e Ismetit, do të evokojmë kujtime për Ismetin. Do të përmendim, do të lartësojmë veprën e Ismetit. Mesin e shumë shope që disa në mungojnë, sot po e shok këtu Sokol Gashanin, një bashkëpunëtori ti, një kolegi punës, aty ku disa vite punoj Ismeti, eftoj të mërë fjallën Sokol Gashanin.
përshëndes familjen Allahut në përgjithësi, ju përshëndes gjithë pranëshve, në emrin timin familjes, në emrin të shokëve të smejtë dhe gjithë firmës. Nuk kam përgatitur diçka në këtë fjalë për më marr kohë shumë për vepra edhe puna edhe tërë jeta e smejtë të cilën ai e kaloi sa aq i Zoti ymir, kem të kujtojmë veç vepra të mira, sa që më i me thonë, në është edhe rrugës ka herë dhe më kujtu, kur djetër të leshen, kom orë një kuqi i gjallit vdekrit, kom i morë lakmi. Jo pashë që të kujnë është me morë lakmi, po historisë e vepres edhe jetës që e ka leje smetin, moj me thonë që e është për mja pos lakmi, se në kohen kur atë dhejë mas shumë dipat nevoj, a ju përqeq bërë neshtë, ndër që shma onë burat më të fërt këtë rejtë tonë. Kam drejt dhe i dikon me thonë se jam edhe i gjeneratës tine dhe i më rritë me ta. E kom posë edhe fatin edhe lapidarin në lagjen tonë, kër e ngretën për dëshmur të lagjes tonë, e kalon e kontribut të jash dreçan, sa që kër e disha që i smeti është pjesë e atia fati që dohet më kry, unë e rrisha i qetë se gjithëheri ka marrë punë me seriositet. Gjithashtu besoj që edhe para familjes u konë serioz dhe i ka kryt e tyre të leta si para prende, si para familjes gjerë. Gjithashtu edhe diçka që është shumë e rëndësishme edhe punën e ka marrë me përpikri edhe ka kryt me seriozitet. E patëm edhe fatin që një kohë të gatë me pas punë të rëtunë edhe me tregu rezultatet mëlloja, që pjesë e tina edhe kontributa tina ka qenë edhe është sot edhe djemë të tina që në firma jonë edhe të ketë sukses pol punëtorëve të sinqerë si që është isme të vati. Nuk ka rëshi dhimje që këta sot e kanë, e kemi edhe në gjithë, për mendim temin të këta duhet në bizatrej krenaria që kanë pos një burë, një vla, një bashkërë, të se gjithë nga që ka jemë një shok të mirë, cilë si që ka qenë e smeti, edhe onë kisha fos dëshirë që jetën sona ka vënë Zoti me mbyllë për neshtë që shë ka mbyllë të smeti. Një falënderoj edhe një herë, në gjithë fjesmarëshve familjes, ju kësha dhe ishte të musë mërzitën për t'jënë krenar. E falënderojmë Sokolin edhe kompaninë nga ti Altrade, ndërsa në vazhdim nga familjarët Arlati, eftojmë në thotë dy fjallë Sherif Arlati. Përshëndetje për gjithë, mirë se në keni orë, ju falenderoj nga zemra, në shta pak ju kemi maltretu, po kemi pas dëshirë me o takue, ju falenderoj gjithëve, shumë falenderit, jo po shumë gëzime. Faleminderit Sherif. Ndërsa ata që e bëjnë më madhështore këtë ditë, ata që e bëjnë dhe e vazhdojnë rrugën e ismetit janë në cënsi që vinë në këto gjenerata të ardhme. Kemi përgatitur një pjesë vogël artistike me në cënsit e këtyre trojeve dhe për fillim e ftoj Egzona Arlatin me një se të titulluar Agji im. Agjem, po kalojnë ditet, po kalojnë edhe muajt, por lëtet e me, akoma nuk janë larguar. Me ka marrë malli agjem të përqafaj, me ka marrë malli për zërin tënë të ndëgjaj, me mungën shumë për askujt nuk i tregaj, gjdo fjallë që me thëj orë me lëtë kujtaj, me bere shumë dhërata me lemi aftë kujtime. Për dhurata me e bukur të ishte kur të dëgjoj zërin tënd, ndosht ati se ditë sa shumë të doja, për ty agjim edhe frimen të ndaleja. Ta tisho agjim se ne nuk të arrojnë, basi shërim me tjenet kur nuk të arrojnë, se në qdo gëzim dikush në mungën. Edhe unë me lët në sy me ndaj, se qdo gjë që i kur nuk thejet me. Nëse shtëptor ditëm që ma trishtoj jetën time, në urët pas ditët të gjithëve në mërzite, me loqët e vdekis të kanë borë me mëshirë, kur në drove jetë o gjemë.
ishte ditë e djelë kur morëm atë lajmë të zi. O që ju ka vdekur në thanë si për që di, në rësua në sytë nuk mu shumë e besu, e asë me paramendu. Një ditë e ertë ishte shumë qëtësi, kur morëm një lajmë se jetë në drove ti, 27 orë këtë ditë nuk do të arrujnë, nuk besuva se o që ju një jetë kanë dru. Kelem dy lona që për ty gjithë morë mendojnë, çdo fest që të përket ty, ata ta festojnë. Faleminderit. Ndërsa në vazhdim Mimoza Arllati, po ashtu me një ese mungesa jote. Mungesa jote, jeta, nuk për pësoj do të sa shpejt po shkon, sa hapën për syt, me kujtojt si tje, kur isha fare vogër. Vijen me shikoje, se si flia në gjomë, me kape i durë në vocken, e ledha të e putësish. Me shikoje thellë në sytë e mirë, atë shikim endë më bëjë mendë, nuk me largohet do të nga buka. Kur e mendoj, me duket se më yllë thellë në shpirtin tim, e lotët fillojte me pikur. Me kujtojt se rrët, kur se rrisi e mërën tim, por tani nuk për të gjoj me, me kujtojt kur me mire me kratë tu, e me përqafoj e farë, por tani nuk po me përqafon dërë. Me kujtojt kur na tregojnë për luftën e trimërin që ke pas, por tani dhe ato tregime janë betur në gjys. E askush nuk po na i tregojnë me, edhe hena djeli janë spiur, sepse nuk me kam me shikimin tend, edhe tu ka qilë fuqon në shpirë, për vërin një mungis të rend. Ku jemi në fën një fjallë, e jam a iq këtë e mëllë, s'gjom ka dhe i zi, s'gjom i shiku mua se si jam rrit. Valdrin Arllati vjen me Ristalin kushtrimi. Kushtrimi, zoni vëllëzër, e se dini, se dhe u pënathë re, zonin e këm dhe i musrini, kush e do kumbin e vet. Sa më lartë zarin të qoni, me një zësi një rufej, orë me të priturë e mos i leshoni, pa i përgjokur për atë dhej. A ka më ndërë se të jemi dëshmur, a ka më ndërë se të vim në altar, që ndërë kur valvite të flamuri me shqipojnë, andaj lyftë për bashkim këmëtën. Për ty agjim vjen Domenik Arllati. Për ty agjim, o agjo tri milion, ku jem beqë në putë është asot, shkove nuk i rëdhe me, shfa që si i e në shdo vend, me mungon pëzët qesh, e fjallet e tu atani, e jam pra paq, sepse me ka ka pluar malli, edhe është e bia për ty, është ti për e qetë, edhe lullet jam tha, sepse ti në pju me rrërë, te presim të gjithë, që ti të vish një ditë, po kjo është e ka mundur, sepse ti ke ikë, ikë për herë, e nuk thejesh me, e o aqë, e o trimi unë. Egzon Arllati dhe trimi im. Trimi im, jetori që të rriti trim, nema që të rriti isë, krenor për ty dhe në mshim, për trenis rëzume drit, ne për mendurët e fshotit, me shikim të shqiponjes, krenu është me fotin, duke i për rujet, rujet me në luf me armiq, rujet në liri, të kujtëj me mamë, simbol për shqiptari. Faleminderit.
edhe njerë Mimoz Arlati me esejën Ende je gjallë. Ende je gjallë. Aq është një përdhelje dëshirueshme, një shikim i ëmbël, një buzë që ishte ngrohtë, një lulje njum që lindi me emrin tënd, një ju që shkëlqen, një gjulli ardhëm ka qëllë, një tjilë që shkëlqen dhe ngru tukën, një thësori që muar i pshilë një një ishull. Sot dy vite, aroma me bukur e lulës që ishte në shtëpi u thonë, dhe iku, tash më shtëpia s'ka rumë, biti qëllë pa tjilë, hena dhe ju të shuan, si qka që biti, eshte vëtëm e rëzira në te, cilat jam strukur, po numroj sekundat, minutat, ditën e të cilat po kalujnë, po prape këtë asgje, me s'kom dhirë dhe asgje nuk po ndryshën, dhe risa dhu një ditë, të vi aty në parajs, ku ke bjetuar t'i onë që jem. Sohet mua shpirtim, kur t'y ashtë të shëgjëruan për në vatë, ishte era fundit që ne u pomë, ishte ajo ditë vjeshte që ka njëri titri ne u mdomë, tash du që u shkatrua, tash nuk i të qojtut me këshila tua, jeta vashton, por ju si me por, jeta vashton, por me zemër të vror, salot janë të irdhur, ashtë për ty, jeton të plakosur, dhe me në zemra me lot në sy, tani e në krohë në sotit, dhe në zemër të parajsës, tani nga shën ka lartë, dhe mundur që në endër të nga flasesh, ti nuk e vdikur, ti e to në zemra tunë. Po kaluj në urë, po kaluj në ditë, erës shtatorin, sa shumë jam mërzit, sa shumë jam mërzit, për ty sa një madhë, jo vëqë në këtë dotë, po të ere sa t'jam gjotë, mburëmi që të patëm, po shumë shpejt ke ikë, emrin të ndëmbonë, sot i voglinirë, gjdo ditë të lo zotin, që të të ndjoj një ipi, se luzve të mundë, për gjithë barefici. Ti ishe një shembën për së cilin të ri, ishe Allah Allahu me gjenet të kash me bly. Naila Osaj, një mbes e Ismetit, vjen me esejën për dajen tim. Naila Osaj. Është një dhimbje shumë e madhe të shikosh që para syve të mi që ndronë i shtrirë në varë, daja imi respektuar dhe i dashur. Ti na humbe, nuk u ktheve më, por ta dish daja imi dashur se humbja jote ka humbur një pjesë të zemrësime. Çdo mëngjes gjuam duke menduar që pa qenë ëndër, por pas ka qenë një realitet. Kam ardhur sot këtu që të përkullem dhe me veti kam sjellë lule me shajnë respekti dhe ndërimi dara e mi dashur, por edhe të të recitoj një poezi për njëri unë tonë me të dashur e të paharruar. Për dojen tim, me mollë me lotë në sy, vëllëzër, motra, një përmbesa qajnë për ty, të kujtojmë se arrojmë konë, të kemi pasur gjithë shkaj me ty e mi mburë, vdekja jo të eshte rëndë, shumë për ty përqojmë të tonë, të kujtojmë një përëmbesa, se shumë nga këpër të mira e nga këllam presa. Shkove i rije dhe fasisht, zgëzove me shumë jetën fatkecisht, ti ne i vrave zemra tona, vdekja jo të mërzije jona, me malë po të kujtoj, vetëm forcë kërkoj, me shfaqe si imash, sa erë që ndroj. Edhe këtu, në përmendore fotografin kërë shikoj, jo s'mundëm për të pësoj, që dhe u ty të mbuloj. I shkrova këtë vargjën për ty, kur mendoj që ti sjeton, me letojnë këta dësy. Me duke tjeta fare e pa kuptim, me duke tjeta e kutë pa ty odoja em. Të kujtoj me malë, thot pavarsona e mini.
shkojnë. Nga zemrat e vuajtur, kur s'te largojmë, zemras ma pranante, që ti ke ljarë. S'mun të paramendoj a jetën, pa ty do shuridoj. Lutem për të gjithë, që të kanë durim, për ty o doj doshur, për ty o doj a em. I lutem zotit për ty, zdo dit e zdo nat, që në botën tjetër në bashkoj prap. Edhe një mbes është Oltina Amini, kur ti ike. Vazhdim vjen Valentina Arlati me poezin Plaga Jon. Plaga Jon, të saturit e sëmundjes, është kulmi dituris, për dhemjën e trupit dhe fillimi shërimit. Për plagën morale, kjo njoj është njësja autosis, kur e dim dhe ngatëm, mundohem të përpichën të gjejmë dhe si qysh të njallimi. Do shta një pyti mund të bëhet për fuqin dhe shpirtin tanë. A është më mirë të quaj mutjen dhe rëzikin, të qelim sytë dhe të shojmë, apo më mirë të bëjmë si guzdim dhe s'kuptojmë gjë? Me fjallë të tjera, njoja e së vërtetës, ana dëshpron dhe ana thyën kuraja, apo për kundrazit, na shton vullnetin dhe na furcon fuqin.
Disa duan të thonë, se më së miri të mos qelim sytë, të mos shikon rrezikun, të mos dim gjë, të rrojmë në qetësi, në një fare prej edhe lumturi. Do më thënë të mos përpiqem, të mos marrim as një mos, të presim të na vije keqja. Ekzistojnë dy ditë, ne vetë që nuk mund të bësh asgjë, njëra quhet dhe, dje dhe tjetra nesër. Prandaj e sot mja është një ditë e përkushtaqme, të duash të besosh dhe kryesisht të jetosh. A ka kush që s'ka dëgjuar, për një burr jo të ushuar, për një burr të paharuar, që punoj atë shumë vjetë, për të mirën e popullit e vetë. Po është diçka që thuhet me lotë dhe me fjalë, e ditët e fundit mbajnë medalje dhe prej vetës, shtatori që edhe shpesh më thotë prej jetës. E di ku ndrove jetë, më thoj që nuk e vërtet, më thoj që nuk pa qeftë, se cilin që e kun vetë. A unë more aqë, e disha që diçka nuk unë regull, kishë në arë prej mileti, prej shiri e katuni, me ta dho për shëndetin e fundit, për çdo natë lutna me u taku, në gjenet, e kur mës më ndo. A di ku shë do në krejt botën, e aqët sytë do me apo, a unë vetë sytë me ti po, o krejt botën e kisha dho. Falim dirë. Me poezin dy vite pa ty, vjen Medina Arlati. Mallkuar qof shtatore, mallkuar qof ta jo dit kur në lene vetmi, a jo dit që dikja ty të mori, erdi një dit e mallkuar kur në le vetëm, kujtimet nuk do të zbejen as njerë për ty. Fytyra jote e dashur dhe embe nuk do të harrohet kur. Do të kujtoj ma të sës gjatë jeta. Ti do jeshe gjallë a gjimë në zemën dhe shpirtin e zdo kujt. Ashtu se qyshe se mërgjerë dhe human. E të fortën bën faktit ti e kom njëri i madhë. Me vejbra si kun luft, prioritet ka qene drejta. Zorë pa ty se zemën sigure, e ngurë për rrenë. Aqë, ti jeton me neve dhe pse nuk po mërë frymë. E vloju ti vogën. Shpesh thënë se kjo për mërzi për më rrugë se dalë të këtetit. A mu këna një arë në rritet, kur më thëjnë florit smetit. U shumë drita e lumëturis, i humë për pëzqeshja gruas, i humë për vëmeti. Këjtë las një amodrat për cilën më shumë mërzi. Po dujnë më të posofër, nuk po dujnë më mbojtë zi. Shumë vështira që pa ty, në betë në djenë tjetima. Shumë rronë dita, kur more nëjnë se ti këndru jetë. Mu duk si ondër, mu duk si e pa vërtit. Dy vjetë jenë botë sët, erda ty me të vizitu. Bona njetë varrin me ta pastru. U luta për ty që zoti me të ndimu. Jetoj me një shprejt që një ditë ke mu taku. Zemrat kujtë janë thellë jam të ndje. Pushoj që e dilet për ty këdhe. Përkujtime jetë. Familja mbi të gjitha, kryesore jetës. Po filloj të flas me këtë fjallë, o gjismet. Edhe pse nuk të njohaj personalisht, veprat e tua me bënd të njohë shpirtërisht. Edhe vetë kjo fotografia jote e varë këtu, të rego se ke qenë njeri zemërgjerë. A thumë valë pëse është kështu kjo jetë. Shumë gjëra shkoj, e shumë gjëra tjera vi. Mu këtu, mu në mesin tonë. E mira dhe e keqja janë prodhimi me ndesu. Dëshirat pozitive është njërzore t'i realizojnë. Por dëshirat për të ngrënë nuk gëzon të plëtsohet duke vrarë njëri unë që në ndorën për në copën e bukës. Ajo zemra jote t'i ngrore kishë qenë edhe zemrë humane. Sa shumë familjeve u kishë e hapër t'yërt. E jetimave ju kishë e mbush porë. Sa shumë të mira kishë e bërën këtë jetë është kurtë. Shumë këndë e kishe pas gëzuar, e shumë këndë e kishe pas në zurë drejt. Zoti, po i mirë dhe vetë njerëzit i mirë nga drejtës, nga se ti ishe njerëri prej atyre. E lufta si luft nuk ishe filluar pa ty, aja pushka jote ishte dëgju ma tal male, e ma tal fusha. A syri nuk ishe pasur të trembur, nga armiku faqe e zi, që na i helmoj këtë zemër e që na shkadroj këtë jetë. Emri jëtë po përmendit ka do. Vepra të tua po përshoj me një vlerë të madhe.
dera një shtëpi është në bajtin. E zemrat e më të dashurve të tu vetëm po lutojnë. Po e mallkojnë ditën kur ti mbyll ata sy të bekuar. Po e mallkojnë 27 orën kur dheu i zi mbuloj trupin tënd hynor. I le të gjithë në vetmi. I le të gjithë pa përkrahje, pa mbështetje tënde. I le të gjithë me zemër të thyer e të bërë zonë zonë. E sidomos, atë grua atje e të urër që përqon me lotë malëngjimi për ty. Ti ke qenë shpresa e vetme për të. Ke qenë shtylla kryesore për jetën e saj. E sot, sy t'i banë vetëm të këvarrit. Nuk mund të t'i largoj dot. E t'jem të du si Luana e kanë mungesë në rënd të babojt. Që ti madhë që mund të madhë mundove t'i bëje si vetë. Por më sumer ako sa gjismet. Trima tu po shkojnë drejt rrugës tënde. Po i mbajnë premtimet. E amanetet tua po i dërgojnë në vend. Ah, si kur të njishe gjallë. E ti shifje në mesën e një pitën se si po rrite. Arnisa vogël u bë vajza më zgjuar. Po rrite dalë nga dalë. Fotografin tënde pus çdo herë. E të kujton me modhë. Po ta shohësh nipin që mban emrin tënë, të ngjan ty nuk e beson dot. Është fare i vogël e tip serios, por praninja jote edhe këti i mungon. Është edhe dikush që lotet për mundohet t'i fshej nga të gjithne. Është personi që ti mësë shumë t'i ki po asur bes, edhe ka shatën e fundit e këndar me tënë. Ke qenë krahu i djatë në çdo punë që ka bërë. Edhe ditën e fundit e kaloj me ty, po pse nuk i the jam të mirë, po e le me kreshtin e vetmi. Vllahun tënd të vogël Rasimi, shokun tënd të ngushtë, ja shkëputë shpirtin, e pse ndodhi kështu. Lotët nuk pjo ndalen, a jetu e këpar, mungesa jote të gjithë po i vlanë. Vëllezër dhe motra, në mesin e të pranishmëve, sot i kemi këtu edhe dy personalitete. Njëri është njëri i letrave i penës, ai i cili shkroi këngët për Ismet Arllatin. Është autori i tekstit të këngëve Milaim Islami, që e përshëndesim. Dërsa tjetri premti është një këngëtar i shquar i trojëve tona, i përmasave kombëtare, që i këndoi të djeshmës ëtë sotmës, i këndoj gurit e trurit, i këndoj këngës e vjetër e këngës e re, i këndoj trimit e puntorit, është kë Hysni Klinaku, që eftojmë një skemë.
Unë vend temin njëm i plak dhe u bëj bal E ty shka veç me një plom nuk qoj të gjall Nuk qoj të gjall Dhe dio se një dit unë kam me vdek O një her ty prej kësaj toke kam e tjek O kam e tjek Rite shka ismet arlakin Që dy her në thun nuk të mer Tej për tej me taq u e shpatin Im jaton veç një her Rite shka ismet arlakin Që dy her në thun nuk të mer Tej për tej me taq u e shpatin Im jaton veç një her Shka ismet arlakin Që dy her në thun nuk të mer Tej për tej me taq u e shpatin Im jaton veç një her Rite shka ismet arlakin Që dy her në thun nuk të mer Tej për tej me taq u e shpatin Im jaton veç një her O im jaton veç një her E falenderojmë Histik Linakun. Një kërkes nga familjarët thonë se pas këti të bimi për kujtimor presim mysafir në një koktej rasti. Falenderit familjarëve. Populli jynë nuk thot kotë. Ai që respekton të kaluarën historinë vetë të ardhmen e katë sigurt. Ne do e respektojmë për jetë të jetëve. Për jetë jetëve do të respektojmë Ismet Arlatin dhe gjithë dëshmorët të kombit. Nder dhe respekt jetës dhe veprës e Ismet Arlatit. Nder dhe respekt gjithë dëshmorët të kombit. Nder dhe respekt familjes Jashari dhe komandantit legendar Adem Jashari. Gjithë ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë tubim për kujtimor. Mirë pashim në tubime tjera. Edhe njëherë, të gjithë jeni tëftuar në shtëpin e Ismet Arlatit, familjarëve të ti. Falënderit, falënderit për pjesëmarrjen. Ma shep!
Thank you.
I'm